Ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha se vendet perëndimore kanë bërë të qartë se Kosova do të përballet me pasoja për shkak të zhvillimeve rritë të vendit, duke theksuar se problemet janë me kryeministrin Albin Kurti. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Hill tha se Kurti nuk është pajtuar me kërkesat perëndimore për uljen e tensioneve. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi deklaroi se kërkesat për themelim në asocionin të komunave me shumicë serbe nuk kanë për qëllim integrimin e serbëve lokal, por sipas tij synimi është të vendoset një kali trojës në Kosovë. Ai ka thënë se krijimi i asocionit është i domosdoshëm për politikbërësit serb pasi ofron një bërthamë për qëllimin shekullor të bashkimit të kombit serb. Ish-zëvendës i NATO-s gjatë luftës në Kosovë, Jamie Shea, ka shkruar lidhur me zhvillimet e fundit në veritë Kosovës dhe acarimin e raporteve të saj me SBA-n. Ai thosë se mësimi për Prishtinën është se me minoritetin serb nuk mund të funksionojnë masat e njashme, të pa përgatitura mirë dhe të komunikuara në një mënyrë të keqe. Profesori amerikan David Phillips thotë se nga mënyra se si janë bërë veprimet e fundit në veri të Republikës Kosovës nga kryeministri Albin Kurti, minohen interesat e vendit. Ai potencoi se të dëgjuarit e këshillave amerikane në asnjë mënyrë nuk cënojnë suverenitetin e Kosovës. Daniel Server, profesor veteran dhe njohës i mirë i Ballkanit perëndimor, ka shkruar një opinion të titulluar "Më pak shkopi, më shumë karrota". Në këtë shkrim Server ka komentuar situatën e fundit në veri të Kosovës duke theksuar se Kosova është një shoqje e sinqertë e perëndimit, por dhe ka këshilluar Albin Kurtin për asociacionin. Mediumi i njohur amerikan Bloomberg raporton se Turqia pritet që të marrë komandën e forcës udhëhequr nga NATO në Kosovë. Ky medium, duke cituar zyrtar turq të njohur me këtë çështje, ka thënë se kjo do të ndodhë në rotacion të planifikuar këtë vjeshtë, teksa dhe raporton se tani në rajon po ndodhin përplasjet më të këqija brenda dekadës.